Përshëndetje. Si e sot? Në top form. Top form, Samir. Ku ndodhësh? Jam rrugës për me të shku në Prizren. Prizren? Po. Për që e shkon me pun? Jo, ju më kam me punën në Vushtri, Mitrovica, tash jam të duj për në Prizren. Për qef? Po, jo, ju më kam me punë. A, me punë, tu punu. Qka punën? Shofer. Super. Tregoj i Dënikës, a ke po plane me shku na i ka në për Evropë me njerë qysh në, qysh në janar, apo këtë së pëtanin? Planin e pare kam në janar me pashkëshortën me shku diko njashtë. Që? Veç vizita, apo? Vizit. A mo sot veç dita jam ma e lumë tëra. Pse? Se sot e, një vjetë, sot i kom po një vjetë që ju se ju. Oooo! Urime? Shumë pa një ndjerë. A që shtu po u gëzoj ka njeri kur po feja i ka? Jo, kjo nuk o gëzion. Kjerë e në kam të mushën me dhurata. Për kën? Për grun. Oooo, Samir! Samir, shumë pedoj shë grun, a? Që sa vite e me ta? Një vjetë, në pak, një më prej shkollës mesme. Po? Në ta është që një vjetë gjina po që gjina feju. Do me thonë nuk je i martu me ta, veq i feju mi e? I feju me dhe jam i martu me dokumenta. I kuror zoom? Po. Samir, a bashkë jeto ane? Për momentin, jo. Pse? Se nuk më pëlqen bashkë jetesa. E qysh, e dënë qatë shumë, e i blinë qatë shumë dhurata, po ki qef me jetu ajo të prënd të vetë të shpetonde? Po. Pse? Dishysh, gjithë më një më kam person që bashkë jetesa nuk më ka pëlqikur. Për shumë arsye. Hajde? Një të rësye do ke bashkë jetoj 7-8 vjetë, ka pësh martuash. Ndodh një të shka ndohet. Se ato qefët, krejk në citi i kiky kër e konë bashkë jetesa. Po mirë, une, jo, më falë, une menova kështo që nëse jeni kurorzume letra dhe nëse jeni të fejum, pse mës me jetu bashkë, do më thonë i bjenë si një farë loj martese se të kuror ke qitë me ta. Oke, po, amo, ti është vetëm me kena po si qef, me po përdojrë dhe së titi me jetu në shvjetëve. Edhe qështu do një me vazhdu? Te, ka mundësi edhe te ka vera, pra vera. Aha, okej. Super! Qovësh gjithë moni lumëtur, si të si ajo. Falim djerit për telefonatën. U kry. Falim djerit, qkojmë të telefonatët tjetër. Përshëndetje! Përshëndetje, Dënika. Përshëndetje, shoku joni lirë. Si të kemi sëtë? Mirë, pa në të sija, e mirë. Vala, mirë shumë, mirë. E ejte. Mirë po kalona, në disponim jena, energjit mirë, kur po folim me juve, po disponohem edhe ma shumë shoku jonë, qka me lyp tjetar? Edhe onë jam shumë disponim kur folim me ty, me energjit pozitive që vun. Faleminderit shumë, Iler. Tregoj, Dënikës, qa ke bo plane ti për janara? Donë me marë grune, milion, pak qikate me shku dika, a hitë së pëtanin me vizitu? Në janar jo veç pak ma vun, dikun. Ma vun? Ma vun, kësmet. Sot të punu je? Po, qeve që kumë nëllë kjerën, e a dirë sot të krymë telefonatat, pa u zekëm. Shumë interesën ku shumë dira të shka. Kumë tregu që gjithë, kur t'ja njësë telefonatat e nëllë kjerën. Ku jem e kusë jem. Falim dirët shumë falim dirët. Ilert, për që afi ty dhe kejtë familjen, falim dirët që e gjithmonë pjesë të drive-on disë. Falim dirët. Respekt. Ciao, ciao. Wesley Clark, të përshëndes ty shumë tonin. Lina, po thot po ashtu jam në pushem Dënika për momentin. Veç po këqyri me u knaq, veç knaq u linë në... Blendi thot, përshëndetin nga Zvicra, Dënika unë Londër, ko me shku në janar. Knaq u Blendi, mos është Blendi jonë jo. Wesley thot, unë po këthena në janar, po këthena pas 25...